Za dinsa nu kalon as në kryeministrinë e qeveri, po këtu te ju ka kalon. Ky fjalim u prit me shumë duart rokitje vetëm 2 javë më parë në kuvendin e Kosovës. Kjo qeveri po ja jep çereku në shtetit ton Serbis. Megjithatë të tilla fjalime, Albin Kurti e shoqëruan që nga 2011, kur edhe u arritën marrëveshjet e para për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kemi bashkim të komunave me shumicë serbe përmes Serbisë, brenda Kosovës e kundër Kosovës. Por ajo mbrëmshmja arritur me stije presidentit serb Aleksandar Vučić në praninë e diplomatëve evropian e amerikan merret më së shumti me këtë çështje. E këtë spektri politik në vend e pan si dështim të kryeministrit kosovar. Sipas ish krye negociatorës së dialogut, Kurti pranoi marrëveshje panjohje me asociacion dhe autonomi për pakicë serbe. Edhe lideri i partisë më të vjetër në vend, dakordimin e orëve të vona në Uhoreshe si mashtrim dhe humbje të një mundësie historike. Se Kosova humbi njohjen dhe fitoi asociacionin, e thonë edhe nga Partia Demokratike e Kosovës, që kundërshtuan veprimin pati edhe nga Partia Kurtit, por me gjithatë shumicën e tyre i pati në krah. Pas kësaj ujdie të arritur, Partia Socialdemokrate po kërkon dorëheqjen e kryeministrit. Në një konferencë për media këtë diel, ata njoftuan se do të ketë edhe protest me këtë kërkesë. Prandaj ne kemi vendosur, si shihet edhe nga maneri mbrapa, të kërkojmë dorëheqjen e qeverisë Republikës Kosovës. Nuk ka kuptim në këto rrethana pa jep llogari. Duhet jetë qytetari Republikës Kosovës që vendos për këtë. Për kraje për marveshjen e normalizimit të mardhënjeve, Kurti ka pasur edhe nga Alianca për Ardhmëri në Kosovës. Për kraje të njëjt, po japin edhe qytetarët. Oshte mirë, kreminisit ta në shkruje marveshjen, por duhet me i pa ato mrenda që farjen në marveshje. Mendoj se marveshja duhet të realizohet për të mirën e gjithë popullit shqiptarë. Mirë po jo të gjithë ishin edhe aq optimist soj për këtë marveshjes. Sa e takon një një stat, a e katastrofë për Kosovën. Nuk pajtohem, s'na vetë një kushtë, se Zotë Albin e ka në 51% në aty, a i herë prishe, herë ndreshe, ne përnryshe me na vetë një populatën, nëse kishë përnryshe atë nën. Jo, nuk është zgjedhja jo. Duhet mu përgjegjë shtetit. Cilin do shtet që ekziston, që tash më shku edhe në perendim ose dikun, duhet mu përgjegjë që ati shteti e jo më bo marveshje mrena në shtet. Të mendoj që Kosova këtu do të humbë, sepse këtu po shpalet një autonomi, mund të që i kështu, vetë menagjim, vetë qeverisje kjo është, vetë menagjim, vetë qeverisje, më në mendoj që i kuptan autonomit, këtë zdi që faremi mi dhonë. Përveç asociacionit, aneksi përmban edhe 10 pikat e tjera të zbatimit.